Me hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga letra e apostullit, letra e parë e apostullit Pjetër, kapitulli 2 nga fillimi. Letra e parë e apostullit Pjetër, kapitulli 2 nga fillimi. Hiqni tej pra çdo ligësi dhe çdo mashtrim, hipokrizit, smirat dhe çdo shpifje. Por si foshnja të sapolindura, të dëshironi fort qumshtin e pastër të fjales që të rriteni me anë të tij. Nëse keni shijuar se Zoti është i mirë, duke ju afruar ati si teguri i gjallë, i flakur te nga njerëzit, por i zgjedhur dhe i çmuar për para Perëndis. Edhe ju, sigur të gjallë, ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymërore, një priftëri e shenjtë, për të ofruar flijimet frymërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezu Krishtit. Sepse në shkrimet, lexohet, ja, un po vë në Sion një gur qipi të zgjedhur dhe ai që beson në te nuk do të turpërohet aspak. Sepse për ju që besoni, ai është i çmuar, por për ata të pabindurit, guri që u hëq me njan nga ndërtuesit, u bë guri qoshes, gur pengese dhe shkëmb skandali që i ben të rrezohen. Duke qenë të pabindur, ata pengohen në fjalë dhe për këtë ata ishin të caktuar. Por ju jeni fis i zgjedhur, priftëri mbretërore, komb i shejt, një popull i fituar që të shpallni mrekullitë atij që ju thirri nga terri në dritën e tij të mrekullueshme. Ju që dikur nuk ishit një popull, kurse tani jeni popull i Perëndis. Ju dikur të pamëshiruar, por tani të mëshiruar. Shumë të dashur, unë ju këshilloj si të huaj dhe shtektar, të hiqni dorë nga lakmit e mishit që luftojnë kundër shpirtit. Silluni mirë ndër jo hebrejt, që aty ku do t'ju paditin, si keqberës, të përlevdojnë Perëndin ditën e ardhjes së tij për shkak të veprave tuaja të mira. Nënshtrohuni pra për hir të Zotit çdo pushteti njerëzor, qoftë mbretit si më të lartit, qoftë qeveritarvet si të dërguar prej tij për të ndërshkuar keqberësit dhe për të lavdëruar ata që bëjnë të miren, sepse ky është vullneti i Perëndis që ju duke bërë mirë t'ia mbyllni gojen pa diturisë njerëzve të pamend. Silloni si njerëz të lirë, por jo duke përdorur lirinë si një pretekst për të mbuluar ligësinë, por si shërbëtor të Perëndis. Nderoni të gjithë, nderoni vëllazërinë, druani Perëndin, nderoni mbretin. Amen fjalës të Zotit. Fjala Perëndis do të guxoja të thoja se është e plot, që i drejtohet popullit të Perëndis, që i drejtohet kishës të Perëndis të gjallë, që është shtyllë dhe mbajtëse e Perëndis, shtyllë dhe mbajtëse e fjales të Perëndis, nëse është shtyllë dhe mbajtëse të vërtetës, duke na thënë ne sot që jemi të pranishëm, se ju jeni, që ta kuptojmë, jeni një brez i zgjedhur. U rilindët nga fjala Perëndis dhe nga fryma e shenjt, u bëhet një brez i ri, pra, në mes të gjithë njerëzve. Brez i zgjedhur. Për këtë arsye, edhe jeni
mbretëri priftërore, pra mbretër dhe priftër të shumë të lartit, dhe një komb i vequar për Perëndin, për veten e tij, ju të gjithë, komb i shenjtë, një popull të cilin Perëndia e krijoi, jo ju, por Perëndia e krijoi këtë popull, atë tjetrin, tjetrin dhe të gjithëve të ne, Perëndia pra na krijoi me një mision, që të deklarojmë gjërat e pëlqyeshme të tijat, i cili na thirri nga errësira në dritën e ti të mrekullueshme. Ne, pra që dikur nuk ishim popull i Perëndis, por tani jemi popull i Perëndis. Nuk ishim kur, nuk e kishim njofur mëshirën e Perëndis, por tani u mëshiruam prej ti. Këto jemi. Pra, fis i zgjedhur, priftëri mbretërore, komb i shejt, mbretër dhe priftër të shumë të lartit, popull të cilin e krijoi Perëndia për të deklaruar gjërat e pëlqyeshme të tij. Tani pyetja është, jam? Je? Që të jem? Ekzistojnë kushte dhe një rrugë për këtë. Na rilindi Zoti, si pas hirit, në përmjet besimit dhe kjo dhurate Perëndis, jo nga vepra tona të mira, por si pas vullnetit të ti, si pas vullnetit të ti të mirë dhe të pëlqyrë, po na rilindi, na pagzoj edhe me frymën e shenjtë. Shpëtimi jon u vërtetua, sikur se vuri në zemrën ton vendimin e vdekjes që të pagzohemi në ujë në emër të Atit, të Birit dhe të Frymës të Shenjtë, në faljen e mëkateve, sipas fjalës të Perëndis, që kush beson dhe pagzohet do të shpëtohet. Po. Por a jemi brez? Fis, më fal. Fis. Jemi, por a jemi të zgjedhur? A jemi komb i shenjtë? A jemi priftëri mbretërore? A jemi popull që e bleu, që e krijoi Zoti për të deklaruar gjërat e pëlqyeshme të tij në te? Dhe fjala Perëndis na thot se kur jemi. E para, pasi të kemi hedhur tutje, derisa i bëri Perëndia të gjitha këto, sepse Perëndia i ka bërë të gjitha këto. Edhe rrethprerjen, jo me dorë, Perëndia e vuri në zemrën tonë. Perëndia e shkruajt i emrin tonë në librin e jetës. Perëndia na pagzoi nëpërmjet Jezu Krishtit në frymë të shenjtë dhe në zjarr. Pasi Perëndia pra i bëri të gjitha këto, ne çfarë duhet të bëjmë që të jemi të zgjedhur të tij? Të mos mendojmë, por të jemi. E para, pasi ti kemi hedhur tutje çdo ligësi, çdo mashtrim, çdo hipokrizi, çdo smir, çdo shpifje, këto janë pesë karakteristika bazë që ishin te Koreu, Dothani dhe Abironi, edhe smira, edhe ligësia, edhe hipokrizia, edhe shpifjet. Pasi ti kemi hedhur tutje këto në emër të Jezu Krishtit, pra ti kemi shkoqur prej nesh me gjakun e Krishtit, të penduar, të rrëfyer, dhe ti kërkojmë pra Zotit që të na shpëtoj nga ligësia, nga mashtrimin, nga hipokrizia dhe nga smira dhe shpifjet, atëherë duhet që të dëshirojmë si foshnjat e sapo lindura, të dëshirojmë si qumshtin e pastër të fjales, pra adhurimin ton logjik që është ungjilli i Jezu Krishtit, që të shtohemi dhe të përforcohemi dhe të shpëtohemi me anë të ringjalljes, me anë të fjales të Perëndis.
me anë të ungjillit të Jezu Krishtit, sepse me anë të rilindjes e shijuam se Zoti është i mirë. Sepse nuk jemi popull i Perëndis, por u bëm. Nuk ishim por u bëm, na mëshiroi Perëndia dhe na vuri në kishën e tij. Pra kështu i shkatërroi mendimet e djallit dhe erdhi në vuri në kishë. Disa nga ne nuk erdhen, le që ishin të thirrur të vinin. Por disa nuk erdhen. Djalli pati forcë pra mbi ta. Por në ne, Krishti fitoi në ne. Është mrekulli që sot erdhen në kishë, edhe unë erdha. Ashtu si erdhen pra? Erdhem të takojmë këtu kokën e kishës që është Jezu Krishti, gur i gjallë. Dhe përse thot gur i gjallë, që të ndërtojmë dhe të ndërtojmë vetën tonë, familjen tonë, jetën tonë në këtë gur ose në këtë shkëmb të gjallë, që është fjala e Perëndisë, që është ungjilli i Jezu Krishtit. Pra, u afruam ati si te guri i gjallë, ku nga njerëzit është i flakur tutje, por nga Perëndia është i zgjedhur dhe i çmuar. Kush është ky guri i gjallë? Është Jezu Krishti. Njerëzit e blasfemuan. Ne e lavdërojmë. Rezultati. Të shëndërron Krishti e mrekullueshme shëndrimi i parë, nga që erdhe të guri i gjallë që të ndërtohesh, nga që shkatëroj Jezu Krishti të gjitha pengesat e djallit, sepse erdhe tek Perëndia i gjallë dhe i vërtet, të guri i vërtet, të shëndron, më shëndron, na shëndron në gur të gjallë edhe ne. Erdha në Krishtin, si të guri i gjallë, dhe Perëndia më shëndron në gur të gjallë edhe mua. Sikur se më ndërton në një shtëpi fërmërore dhe më bën të parën gjë që me bën priftëri mbretërore. Kështu pra, të parën gjë që bën është se të jep pushtetin priftëror dhe mbretëror. Ti që erdhe sot këtu dhe beson në ungjillin e Jezu Krishtit, Perëndia të parën gjë që bën pasi të ka shëndërruar në gur të gjallë, të jep pushtet priftëror. Dhe më thënë, pushtet ndërmjetës. Dhe më thënë, lutja jote nuk është një lutje thjesht e vogël, por lutja jote ka forcë. Dhe pyetja është, a e beson? A beson se lutja jote ka forcë? Forcë dhe pushtet. Kërkoni dhe do të merrni në mënyrë që të jetë i plot gëzimi juaj. Deri tani nuk keni kërkuar asgjë në emrin tim. Asgjë. Por tani kërkoni me pushtetin që u jap. Me pushtetin ndërmjetës që ju jap si priftëri e shenjtë, kërkoni dhe do të merrni në mënyrë që gëzimi juaj të jetë i plot.
të jep forcën dhe pushtetin që të kërkosh, të lypesh dhe të trokasesh. E mërkullueshme, nuk është vëllezër dhe motra. E përsëris, se pika kritike është, a e beson në këtë gjë? Beson se Zoti të soli këtu? Beson se Zoti është guri i gjallë në të cilin erdhe të mbështetësh, të ndërtosh vetën tënde? Beson se ai të shëndërron ty tani në një gur të gjallë dhe të ndërton shtëpi frymërore me të gjithë të tjerët në mënyrë që të kesh bashkësi me njëri tjetrin sikurse dashuria e Krishtit na bashkon, na shtrëngon bashkësi me njëri tjetrin. Dhe gjaku i Krishtit të pastron nga çdo mëkat. Dhe çfarëdo që të kërkosh në emër të Jezu Krishtit do ta marrësh. Kemi kërkesa. Por sot kërkesa jon mës kryesore është ajo që se kemi kuptuar akoma. Ose ato kërkesa që si kemi kuptuar akoma. Kërkesat që i kemi kuptuar i sjellim tek Zoti. Por sot veçanarisht do të sjellim edhe të gjitha kërkesat që akoma nuk i kemi kuptuar. Si kemi kuptuar, për Zoti i din, sepse është i vetmi që njeh edhe të nesërmen. Ne nuk e dim që do të na bëhet nesër, edhe të pas nesërmen. Edhe metodat e djallit i din. I vetmi pra që i din të gjitha. Dhe kemi pushtetin që të kërkojmë emrin e tij. Edhe të thrasim. Dhe të thot fjala e Perëndis. Thirrni tek unë dhe unë kam për t'ju zbuluar gjëra të mrekullueshme, mistere. Thirrni tek Zoti. Futesh në dhomën e lutjes tënde, lë lutjet e vogla, më falë Zot. Përmbushu me frymën e shenjtë dhe me forcë, thirri Perëndis dhe thuaj, o Zot, u bë vullnet e tyt, si në qiej, edhe në tokë. Aleluja. Ndihmom, o Zot. Dhe atëherë të dhurohet një dhurat e veçantë, të jepet mundësia që të ofrosh flijime frymërore, të pranueshme tek Perëndia me anë të Jezu Krishtit, pra flijime frymërore. Dhe të gjitha, në të gjitha këto të shumë të janë, për të gjitha këto përfshihet, e gjithë kjo përfshihet në diçka të veçantë. Se ti interesohu që ta praqesish trupin të në të flim, të gjallë, të shenjt dhe të pëlqyeshim të Perëndia, sepse ky është për para Perëndis adhurimi jot logik. Dhe më thënë, merë vendim të qëndrueshim sot, me hirin e Krishtit. Me ndihmën e Perëndis, me forcën e frymës të shenjt, Zot, tani e tutje të lutem, ndihmom, që të mos bëj ajo që me pëlqen si pas dëshires të mishit tim, ndihmom që të mos bëj atë që dua, si pas dëshires e zemrës time, ndihmom të mos bëj atë që mendoj, si pas krenaris të frymës time. Zot, dua të drejtohem nga ti vetëm, vetëm kush drejtohet nga fryma e shenjtë, është me të vërtet bi i Perëndis. Merre pra jetën time në dorën tënde, e dorëzoj tek ti, e dorëzoj me duke ditur se ç'bëj. Nuk dua që unë të marrë vendime. Dua që ti të marrësh vendime për mua dhe për ato që di, por më tepër për ato që nuk di.
do të më dëgjoj. Gëzimi madh bëhet në qiell për një mëkatar që pendohet. Ky është mëkati. Mëkati im ose mëkati jon është dëshirat e mishit, lakmia e jetës, lakmia e të parit dhe krenaria e jetës. Të çliruar nga mëkatet tona, tani Perëndia pret që të bësh shërbëtori i tij. Duke shërbyer Perëndis, atëherë fryti i yt, çfarëdo që të bësh, Zoti do të të japë mbarësi. E kupton këtë? Të çliruar nga mëkati, duke i shërbyer Perëndis, fryti yt do të jetë gjithmonë në shëtrim. Çfarëdo që të bësh, në emër të Jezu Krishtit, Zoti do të të japë mbarësi. Por çfarëdo që të lutesh, e dëgjon Perëndia dhe do të bëjë shumë më tepër nga sa ti kërkon, nga sa ti mendon dhe nga sa ti vendos. Do t'i marrë Perëndia në duart e ti dhe do t'i bëjë urdhër të tin. Urdhrin e ti, ti do t'a bësh vendim të endin. E kuptoni pra se çfarë shëndrimi bën Perëndia? Sot erdhëm si një shkop i that dhe do të ikim një shkop i lulzuar dhe me fryt në te. E beson këte? E beson këte? Përse? Sepse është shkruajtur dhe se shkrimi nuk mund të hidhet poshtë. Në Sion, dhe kush është Sioni? Sioni është kisha e shtëpisë të gjallë, shtëpia Perëndisë të gjallë. Ju erdhët në malin e Sionit, në qytetin e Perëndisë të gjallë, në Jeruzalemin e lartë. Kjo është kisha jonë. Në mirat të shenjtë, engjëjve, në panajerin dhe në kishën e të parlindurve të shkruajtur në qiej, por në këtë kishë, gjykatës i të gjithëve është vetëm Perëndia. Dhe në frymat e të drejtërve që morën për sosmarinë. Por veçanërisht të beslidhjes të re ndër mjetësin Jezus, Krishtin, birin e Perëndis të gjallë. Ky është guri i qoshes. Ky është guri i zgjedhuri që është gati. Dhe kini kujdes. Vëllezër dhe motra, katër herë ju pyeta, e beson këtë? Dhe kush që beson në këtë gur, nuk ka për të turpëruar. O Zot, na ndihmo të të besojmë. Të mos mungoj kur, o Zot, besimi jonë, të lutemi. Dhe tek ju pra që besoni, ku me hirin e Krishtit mbush Perëndia zemrën tonë, me besim të Perëndis, jo besim njerëzor, për besim të Perëndis. O Zot, na jep besim të Perëndis në emër të Jezu Krishtit. Ju pra që besoni është nderi. Kurse tek ju, tek të tjere që nuk besojnë, pra që nuk binden, tani unë nga cilët jam, nga ato që besojnë apo nga ato që nuk binden? Nëse mohoj gjdo likësi dhe të tjerat, në qovë se dëshiroj qumshtin fillestar që të shtohem për shpëtim ndaj ti, në qovë se besoj se Krishti me shëndron sot, me pushtet priftëror, me ndërmjetje priftërore që të ofroj flijim e frymërore, flijim të gjallë të pëlqyer, trupin tim pra flijim të gjallë për para ti dhe kjo është adhurimi im logjik, atëherë jam njën nga ato që besoj. Dhe nga që jam nga ato që besojnë, atëherë jam një fis i zgjedhur, jam një kombishejt, jam priftëri mbretërore,
popull të cilin e zgjodhi Perëndia që të deklaroj të pëlqyeshmet e ti. Por tani, ajo që dën Perëndia për ty dhe për mua, është i lirë dhe shërbëtor i Perëndisë. Dhe urdhri i Perëndisë është që nderoni të gjithë. Vllazërinë ta doni, keni frikën e Perëndisë dhe nderoni mbretin. Ky është urdhri i Perëndisë për fisin e zgjedhur, për kombin e shenjtë, për mbretërinë preftërore. Pra, perëndishmëria, frike Perëndisë dhe respekt për para njerëzve. Të doni njëri tjetrin, sikur se Krishti ju ka dashur, e dyta. Dhe mbretin, ndërsa unë mendoja që të jem i ndërgjegjshëm, mendoja për mbretin e kësaj bote, pra ai është djalli. Për tjetër mbret flitet këtu, për mbretin e mbretërve. Mbretërin e mbretërit të nderoni, të lavdëroni. Kë lavdëron, vëlla? Kë lavdëron me jetën tënde? Me fjalët e tua, me verpat e tua, me rrugën tënde dhe me zemrën tënde. Kë lavdëron? Ndihmojmë, o Zot, Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Mbretin nderojeni. Por ka kushte edhe për këtë. Këto janë kushtet për përsosjen e të Krishterit. Vëllezër, ju lutem si të huaj dhe kalimtar, si shtektar, pra që jemi të përkohshëm në këtë tokë, do më thënë i huaj për botën dhe që qëndrën përkohësisht. Nuk erdhëm këtu që të mbetemi për herë dhe të mbretërojmë këtu, për erdhëm të qëndrojmë dhe të mbretërojmë atje. Mbretër dhe priftër të shumë të lartit. Ju lutem, pra, si ju këshilloj si të huaj dhe shtektar, se pari të hiqni dorë nga lakmit e mishit tuaj, të cilat luftojnë kundër shpirtit tuaj. Ki kujdes, pra, lakmit e mishit tënd. Lakmia e mishit lakmia e të parit dhe krenaria jetës. Keni kujdes pra dhe ruhuni. E dyta, ki kujdes që të sillesh mirë ndër kombet e tjera, ndër jo hebrejt. Jo tani të sillemi mirë vetëm në kishë, e tham për në kishë. E tham, je brez i zgjedhur, kombi shenjt për iftërim mbretërore. Por tani duhet të jesh i përsosur. Bëhuni të përsosur, sikur se ati juaj është i përsosur. I përkryer, unë dhe ti. Ti dhe unë. Kini kujdes pra se pari nga dëshirat, nga lakmit e mishit, dhe dyta, kini kujdes për sjelljen tuaj në mes të tjerëve. Sepse do t'ju padisin se nuk jeni si nga kjo botë, pra do t'ju padisin si keqberës, por me dëshmin e jetës tuaj, me veprat tuaja, do të detyrohen të lavdërojnë Perëndin tuaj në ditën e ardhjes së ti. O Zotë.
Kini kujdes se çfarë thot vëllazër dhe motra, e? Me sjelljen tuaj do të lavdëroj atin, kush do të lavdëroj atin? Të tjerët. Ato që flasin keq për ju, flasin keq për ju, thojnë kundër jush, Perëndia do t'i detyroj që nga sinagoga juaj të lavdërojnë, falni, nga sjellja juaj të lavdërojnë ditën e ardhjes, ditën e rrëmbimit, të lavdërojnë bashkë me ty atin të në qëllor. E kuptoni se çfarë thotë. Për shkak të duarve tuaja të pastra dhe të sjelljes tuaj të mirë, Perëndia do të shpëtoj ato që flasin keq për ju, ato që nuk janë të pastër pra. O Zot Perëndi, e përsëris dhe një herë tjetër e beson këtë vëlla dhe motër. Ndihmom, o Zot, në mos besimin tim. Për këtë arsye, përuluni, nënshtrohuni në hirin e Zotit, nënshtrohuni, vishuni me përulsin së pari, duke ju nënshtruar njëri tjetrit. Dhe e dyta, nënshtrohuni çdo pushteti njerëzor. Çdo urdhëri, më sot të thuash amin, Zot, bëj hir dhe mëshir. Amen, o Krishtim, më sot të thuash. Në nështrohuni çdo pushteti njerëzor, qoftë mbretit, qoftë më të lartit, qoftë qeveritarvet, sepse të gjithë këto, Zoti ua jep pushtetin. Të dërguar prej ti, për të ndëshkuar keqbërësit, që s'do të ndëshkosh ti, dhe për të lavdëruar ata që bëjnë të mirën. E katërta, sepse ky është vullneti i Perëndisë. Kështu pra don Perëndia, duke bërë mirë, t'ia mbyllni gojen pa diturisë së njerëzve të pamend. Ky është vullneti i Perëndisë. Pra, me veprat e tua të mira, veprat e mira, që të thotë kjo, ti bindemi ungjillit. Me veprat e tua të mira, do të mbyllësh gojen pa diturisë së njerëzve të pamend, kështu që nuk do të mundet as kërkush që të kundërshtoj fjalës të së vërtetës. Askush. Do të mbyllet goja. Nuk do të mundet të përgjigjet. Kështu pra të lirë, silluni si njerëz të lirë, duke e nënshtruar vetën tënde ndaj të gjithëve me një kusht, që të fitosh më të shumtët. E don këtë? Të fitosh për Krishtin sa të jetë mundur më të shumtët. Kush? Unë? Ti? Ti që të ka çliruar Krishti nga mëkati dhe vendose që të bësh shërbëtor i Krishtit. Dhe Krishti çfarë thot tani? Nuk të quaj më shërbëtor timin, por je mik im. E din çfarë do të thot vëllezër dhe motra, që të kemi mikun ton më të mirin që është Krishti, që të flasim gojë për gojë me te. E beson?
ma do të më flasë Krishti mua, nëse flet ti Krishtit, ka për të të folur, Zoti, dhe ty. Në që se beson, ka për të të folur, sepse nuk je më shërptor i ti, je i lirë, je shok i ti. Nëse bën, të gjitha saj të kërkon, sa të thot të besh pra. Kështu pra, si shërptor të Perëndis, si ta them, e din çfarë do të thot shërptor? Njerëzit nënshtrojnë njëri tjetrin, ose njerëzit i nënshtrohen njëri tjetrit. Njerëzit shpresojnë në njerëz. Njerëzit adhurojnë njerëz. E din se çfarë do të thotë që ti i lirë nga të gjithë, të nënshtrosh vetën tënde tek të gjithë. I lirë je. Të nënshtrosh vetën tënde ndaj të gjithëve në mënyrë që ti fitosh të gjithë ditën e rrëmbimit të kishës. Të fitosh burrin tënd, gruan tënde, fëmijët e tu, farefisin tënd, bashkëpunëtorët që punojnë me to. Pra sa më tepër nënshtron veten tënde ndaj njerëzve, duke qenë i lirë nga të gjithë, kaq më shumë do të fitosh për shkak të pastërtisë së duarve tua. E beson këtë vëlla dhe motër? E beson se je do të bësh dhe je i paranjohur që të bësh shkak shpëtimi i shumë njerëzve? Si? Me lutjen tënde. Ndryshe, me nënshtrimin tënde. Mund të mos i prishish qefin as kërkuit, por në Krishtin Jezus, ky është shërptori. Kush thot se është shërptor i cili kthehet nga puna që po bën dhe i thot pronarit të tij më vej të ha ushqim? Jo, jo. Shërptori do t'i bëj të haj pronarit të tij, do t'i shërbej atij së pari dhe pastaj do t'ulet të haj vet. Do më thënë, vendin e parë në jetën tonë ka pronari jonë, dhe pronari jonë kush është? Ose është Jezu Krishti, ose është vëllai jonë. Dhe kur të jesh shërbëtor i Jezu Krishtit, Perëndia ka për të të zbuluar të gjitha misteret e mbretërisë e qiejve. Dhe kur do të jesh shërbëtor i vëllait tënd, Jezu Krishti ka për të të zbuluar hirin e shumëllojshëm të tin. Do të mundesh ta shijosh, ta përdoresh dhe ta transmetosh të këtë tjerët. E kupton se sa do të shpëtosh për shkak të pastërtisë së duarve tua, nëse arrin të bësh shërptor i të gjithëve. Shërptor i të gjithëve. Kush don të jetë i madh, do të bëhet shërptori të gjithëve. Dhe kushdo të bëhet i pari, duhet të bëhet shërptori të gjithëve. Dhe më kujtohet për para vitesh, e lexoja dhe thoja shërptori të gjithëve, po nuk mundem, nuk bëhet, tu shërbej unë të gjithëve, e din çfarë do të thotë kjo? Dhe them, Zot, nuk mundem, nuk mund të bëhem shërptori të gjithëve. Dhe erdhi vetë Zoti dhe më tha, unë jam shërptor i të gjithëve, e din përse? Unë si flisja dot, sepse brenda mejet banën ati im qëllor, unë dhe ati jemi një,
Për këtë arsye jam shërbëtori të gjithëve. E din se kur do të bësh shërbëtori të gjithëve ti, nëse ruan fjalën time, atëherë Ati im ka për të dashur dhe do të vim Ati dhe unë të banojmë në ty. Dhe nuk do të jesh më ti shërbëtor i të gjithëve, por unë që banoj në ty do të jem shërbëtori të gjithëve për llogari tënden. Kush ka fjalën time dhe ruan atë, ai është që më don mua. Ai do të duhet nga Ati im dhe tek ai Ati dhe unë do të banojmë në te. Shërbëtor i të gjithëve. Jo ti, por Krishti që banon në ty. Nëse e ruan fjalën e tij. Mundesh, pa Krishtin nuk mund të bëj asgjë, o Zot. Ndihmo më, Zot. Dhe atëherë, shërbëtori Perëndis, shërbëtori Jezu Krishtit, mik i Krishtit dhe shërbëtor i të gjithë vëllezërve të mi, shërbëtor i të gjithë njerëzve, me hirin e Krishtit dhe me forcën e frymës të shenjtë. Dhe unë them, besoj o Zot, besoj o Zot, ndihmom në mosbesimin tim. Jam njëri i pa forcë, i pa vlerë, ndihmom o Zot në emër të Jezu Krishtit ta kërkoj. Amen.